10:14 minuta dashur miq live në Top Channel, koha për sportin në një ditë të hënë si kjo me Monday Soccer. Ka fituar Kuksi, ka fituar edhe Partizani, por jo vetëm kaq. Çfarë ndodh me arbitrimin në Shqipëri dhe futbollin nëpër botë me të ftuar të jashtëzakonshëm. Presidenti i Kuksit, zoti Gjici, mirëmbrëma, faleminderit që ke pranuar ftesën tonë. Mirëmbrëma, mirë se jeni. President, futbolli si pasion, si biznes, sa i vështirë, sa i lehtë për ta nisur i çik ndryshe sot? Futbolli si pasion, se si biznes, s'ka gjë këtu. I vështirë biznesi futbolli në Shqipëri? Shumë vështirë për të bërë biznes futbolli në Shqipëri. Natyrisht ka problemet akademit. Nëse do të bësh biznes, do të kesh akademi të fortë, të prodhosh lojtar, të shesësh lojtar. Dhe këto dhe biletat, se këtu janë të ardhurat e klubit. Nga biletat, nga shitje lojtarëve. Unë shoh shumë pak ekipe, ose më s'me thënë, vetëm një ekip mund të këtë bërë biznes, tjerët pastaj nuk mendoj se ka biznes. U bët bi 5 vjet në nivellet larta të futbolit Shqipëri, mos gaboj. 6 vjet. 6 vjet. Një rezultant e si do ishte? Si është zoti Gjici mbas 6 vjet eksperiencë në biznes e futbolit? Është i dorëzuar, është i mërzitur, do këmguli, do e qoj këtë projekt deri në fund, a i dihet fundi? Jo, si natyre, unë jam, nuk dorëzuam kollaj, por ka mërzitje brënda, ka mërzitje për padrejtësi, ka mërzitje për mos ecurin, ashtu si ne presim fakt, ose për çka kemi investuar, nuk kemi marrë atë investim që kemi investuar në mbrapsh, por gjithësi ne do vazhdojmë, të ecim, natyrisht për të naqë ato njerëz, ato tifozët që janë Kukës dhe ku do të ndodhin. Me sa fet gjeu gjithë dashur miq në një mbrëmje si kjo, sepse edhe presidentët janë një pjesë e rëndësishme e faktorëve, aktorëve të futbollit të Shqipëri, dhe se si mund të ndryshojë për mirë. Kemi ftuar ndër të tjera edhe një mikesh speciale, vjen nga Italia. Rikja, e famshme. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E cila me atë foton e saj që ju mbani mund që të gjithë, ka bërë që tritet në Shqipëri turizmi, po një lloj turizmi veçantë. 4000 të rinj anglez kanë dashur të martohen me shqiptare prej fotos tënde. Vërtet se statistikat sakta. Si ndihesh për këtë fakt? Mirë. Foton e kemi do të hapim bashkë. Tani është foto e vjetër, ajo ka 2 vite. Ti pse ka ndryshuar gjë që atëre? Jo. Thjesht vite që rriten. Një moment shumë interesant. Po, ti jeton në Itali ndërkohë, si ka ecit ajo ndërkohë jashtë Shqipërisë? Unë jetoj në Itali për 24 vitesh. Po. Ku punoj, kam një salon bukurie dhe merrem punoj si fotomodele me brend të ndryshme. Kam ardhur në Shqipëri për të marrë pjesë në një spektakël. Jam duke punuar fort dhe shpresoj se të dalë sa më mirë. Dashuria jote e parë televizive, cila është në Shqipëri? Dashuria ime e parë është Top Channel. Dhe nuk harrohet kullaj, apo harrohet? Dashuria e parë jo nuk harrohet. Rike dashurmiq, me të thënat dhe të pathënat e saj. Kemi edhe një mikesh tjetër speciale që vjen nga futbolli i femrave. Paula. Ta rohëm bjerëmën, si kemi? Jaku. Jaku. Desha të përgëzoj njerë i të kartë bashkë me presidentin, me babajnë tuaj, të futbolit që vjen nga Shkodra. Më të rego pak si quet shati zona nga e një ure, se shbërë e famshë, skuadra. Po, ju bandanja. Qar historiku të shkurtër ka? Mirë mrama, faleminderit për ftesën. Historiku i ekipit port në Shqipëni, dhe më thonë një banit, është qysh në 2005-en, ku hap ekipi port mes një familjes, edhe më pas duke zgjëruar, duke u bë dhe kombëtarja e futbollit femra, tashmë kena dhe kombëtarin e futbollit femra. Po, ti edhe pjesë e kombëtares, ke marrë dhe licencën e për trener. Po, se ikshe këtë, që është kjo pasion? Se fundmi ishte edhe licenca trajnerës UEFA B, ndoshta dëshira mëllë për të punu me vajzat, që të kemi sa më shumë zhvillim, se do mos të akademia vajzave. Procesin, e një ndjekë procesin? Mëson e gjengër procesin? Pa, diskutim, kush nuk e njekë procesin sportiv, është një nga emisionin më ndjekura sportiv, e kështë që... Gëzimin e vëmu, këtë dune t'jën shkodrë? Kush do në vlaznin? Kush do në vlaznin? Sinematin se ti? Futbol femrash, në Madrid, këtu do të ndajve me Red Jovin, 22.000 tifoz për të parë një derbi në Madrid, midis Atletikos dhe Realit këtë javë, dhe është stërfolur. Ku përshkon futbol i femrash? Në vëllëm, dhe dojë një komende nga ju të dy se duket se po bën hapa vigant, pak dhe në Europë. Ne marim shkaz nga kënës. Ne në takon dhe folë për futbolin tonë femrave, cilin ne... Të toni, pa të. Shumë rallë kujtojme për ta përmando, dhe sot që është vajzat, sepse zakonisht dhe ata që kanë marë përsi për ta zhvillojnë, nuk për më përshtesin shumë. Dhe thoja që ne kemi probleme shumë me futbolin e meshkove, këshu që futbolat këtë femrave e kemi si për hullër. Më tepër që ti thimit botës që për kujdesin dhe për futbolin e femrave, po në fakt
mbështetja nuk është e plot. Nuk është e plot. Jupi? Në fakt është një sport i cili ka, do të thonë, sidomos në këto 10 vite të fundit, po themi për FIFA dhe UEFA, të ka vendosur që t'i japin një prioritet. Ëh, sepse gjysma e popullsisë kanë qenë gati të përjashtuar, po themi, nga sporti më popullor. Të zhvillosh futbollin e femrës nuk do thot vetëm që të rritet performanca direkt në këtë sport, por të gjitha ndjekësit ose ushtruesit e futbollit femrave pasaj janë dhe konsumatorët të futbollit, kështu që është një kategori shumë e rëndësishme që e cila është lënë për jashtë, por është menduar, domethënë, nga marketingu dhe nga politikbërësit në FIFA dhe UEFA që kjo është një gjë e cila nëse ka ngelur një pjesë e mirë pa investuar në futboll, është kjo fushë. Kështu që mund të ketë interes. Në fakt jemi vonë, po duhet vi patjetër këtu kënë, sepse s'kap se të dalin edhe ndryshe nga pjesa tjetër. Është viti i tyre. Bëhet fjalë për shkëndijen në Maqedoni. 16 pikë përpara, futbolli në Maqedoni flet shqip, ashtu si dhe shqipja tashmë gju zyrtare. Miku jot Cuculi vjen na viziton sa ka një ndeshje në Tiranë. Tani ka ardhur për ndeshjen Cuculi, mirëmbrëma njëherë, mirë se ka ardhur. Faleminderit për ftesën që e pranove. Faleminderit. Kënaqësi është. Prezenca juaj në Tiranë kujt i dedikohet në këtë ditën si kjo e sotmja? Normalisht kishim ca ditë pushim dhe kur ka ditë pushim gjithmonë mendojmë që të vim në Tiranë, kështu që rastësi që të jetë ndeshja Partizani ku kam luajtur unë dhe flamurtari, gjithashtu miq, shok dhe sidomos edhe lojtar dhe sidomos profesorin Duro, dhe kështu që ishte kënaqësi të shikoja një ndeshje futbolli dhe për ta kthyer atë nostalgjinë që më ka munguar. Ti je part-time punësion, ti e di që ke qenë syrion atje në këtë. Me Riken çfarë diskutuaj çfarë se pashë patët një dialog me Mikeshën tonë Riken. Asgjë. Çfarë uran sy njëri tjetrit? A të pash Riken që korrigove me çunin? Tani po studioj italianët janë xheloz, na ndjekin nga ekrani. Ku dil shqip ata që çfarë po thuam? Jo? Jo, nuk komunikua. Ti është të përshëndetëm. Qatë bëri përshëndetëm i këtë Cuculi, se ti se mësoj që ishë futbolist. Se që është këj model, qatë e që parë? Jo, asë gjë nuk thasë. Mos më nga të smonë tani. Po thamë, e vore e kemi të shqitarë këtu. Së shë vërtet. President, nuk doja të prezentoj e Mini, se kemi më një përhershëm, po qëfar loj arbitri është këj e Mini? Ka qenë, jo. Edhe a i mungon në e Mini kamerat e shqiptar, edhe si fenomen, le ta quaj. Fenomeni e Mini është, atjetër që i mungon, por unë ma e sa e njofë, Jeminin ka qenë një arbitër korrekt, në përgjithësi, po ka pas raste që dhe ka prish nga jera. A dhërish që të krasosh të arbitër që janë sot me Jeminin, a dhërish që sidomos si vjetë dhe kanë, i kanë shtuar gabimet më shumë. Por, knajsi që e shofë Jeminin duke kontroluar kolegët e vetë, dhe duke gjukuar kolegët e vetë, tani arbitër i arbitrave. Dhe është, e ndjek her pasere që në shumicën e rasteve jep gjykime drejta këtu, të pozicion që është. Po atje kemi kur kishë vilin? Ja, atje ka pas raste që edhe keni histori personale që mund ta tregojmë tani se në një gjë që në pikante. Akmanush. Jo, në fakt ne këto arbitrat ne nuk para rrim shumë sepse këta kanë ndaluar të rrimë ne ose ne me ta. Por nuk kam pas asnjë gjë veçantë me Eminin. Emini ka qenë për ne për kuksin ka qenë korrekt, brisi. Ka pas edhe rast tani që kur kemi lozë dhe Partizani, në base ka mbajt pak Partizani, po në përgjithësi ka qenë korrekt. Sa pal bizhame ka përdur Jemini? Ato nuk e di, me thonë drejtën, por dëgjoj njëherë në studio që tha vetëm Korça më zgaboj nuk merret me arbitra. Edhe të tjerët... Se mbaj më nda kemë thënë kështu, po nesë. Tu në studio këtu... Bërë qefi që në ndjek emisionin një. Ndjek shumë. Kjo është rëndësishme. Në fakt, Manush, dhe thua këtë, më me gjithë se këtë tema ke Jemini, se diskutuam dhe për para se të një në emision. Neve po përgatitëshim, do më dhëmë për të ardhë këto gabime që kanë ardhë sot. Sepse gjatë kohës Jemini ishte në fush, bëles dështoja dhe diçka që Jemini në fush ishte më trim se Jemini i këtu në studio. Jemini në studio është pak i lëkundër, jo shumë i vendosur. Kurse në fush... Po diplomat gjatë rrugës, ke drejtë. Kurse në fush ishte më kurdonte, ishte më i vërtet, 24 karaç. Unë do të thoja këtë që me Jeminin është vepruar gabim, sepse neve kishim Jeminin e sikur na duket se kishim Perëndin si arbitër dhe u morëm vetëm me Jeminin. Arbitrat e tjerë ngelën hije. Në momentin që iku Jemini, zbuluam se çka kishim lënë pas. Ata sot janë pa përgatitur, bëjnë shumë gabime, përveç që edhe keq përdoren, sistemi nuk i ndihmon. Sistemi ata i dëmton dhe themi domethënë gjithmonë që futbolli shqiptar po dëmtohet shumë nga arbitrat. Vetëm një replikë ose një fjali kese, kalojmë ke mandej sokur njërzit presin gollat që ka ndohë ditë në hënë. Jemi, një me që përmande ka e që shumë.
Me të vërtetë, çfarë po ndodh me arbitrin? Arriti një moment, arriti një moment. Manush, e di e mini që është kuriozitet që nuk ndodh në vend që të majë 6 derbi rresht. Nuk ka vend që një arbitër të majë 6 nesër derbi. Në fakt, kjo që thot Gzimi është e vërtetë sepse kemi qenë 2-3 arbitra që mbanin pothuajse peshën e kampionatit. Do çdo javë, çdo javë. Zdo... Dhe ky është edhe një konsumim shumë i madh edhe për ne. Dhe erdhi dhe e vërtetë ja kështu doli që vjen puna tani, po flasim për këtë kampionat që kanë dalë arbitra të rinj. Dhe akoma nuk e kanë kuptuar se sa peshë duhet të mbajnë mbi shpinë. Dhe ndaj dhe ndodhin këto gabime tani. Duan kohën e vetë ata që të rriten, sepse s'kan si, nuk ka çdo të ndryshme. Me që jemi këtu, s'do të kthehemi më ta pyesi Eminin. Kjo që do flasim. Kjo që ka ndodhur tani është një gjë e rëndë shumë anush që dy gjyqtar të FIFA-s mes them, nuk marrin normat as fizikisht, ngjecin dhe teorikisht. Domthonë kjo s'ka ndodhur më herë. Kjo është e vërtetë. Kjo është vula e fundit, domethënë që pjesa arbitrave po bëhet. Pjesa 2 do hym gjëra gjatë kjo, po jep një gjë shpejt. Vërtet është edhe shumë e çuditshme është faktikisht sepse s'ka ndodhur ndonjëherë, sepse ne kemi pasur arbitra ndërkombëtar shumë vjet. Të më thoshin për testimin teorik që nuk e kanë marrë, do ta besoja sepse ai është shumë i vështirë faktikisht. Po çfarë kanë marrë ata? Ata s'kan marrë dhe testimin fizik, kjo ta bit. Sepse unë i njoh se kam qenë kaq kohë dhe ata janë të përgatitur, janë shumë të rinj. Po pra i kam parë dhe unë ata. Tani vetëm ia mënyrë që mund t'i ketë lënë të është ana psikologjike. Sepse atje ke figura të mëdha Kolinën që ke aty. I qartë. Edhe ndoshta dhe janë bllokuar se unë besoja që mund të linin testimin teorik, po jo fizikun. Po sot ne jemi pa arbitër FIFA, s'kemi kemi fare. Kemi vetëm Jorgjin. Vetëm Jorgjin kemi. Tani të licencuar janë, se këta s'kan marrë, do më thënë, atë diplomën, si më thënë. Dhe këta kanë njëri testim tani mbas 2 muajve, që do shkojnë, do testojnë sërish të testimet fizike dhe teorike, dhe aji është shansi dytë, në qofë se dhe aty dështojnë, mbas taj duhet të... Do flasim kësë të se kemi qik të gjatë, mua berin për arbitrat sot, se kemi dhe probleme tjera. Të tur, si e pendeshen, me një fjali, Parizani Vlorë, Stadiumi, sa të them, ishte ndeshje e rëndë, për arsye se kushtet nuk ishin volishme, por një ndeshje e luftuar që u mbyll me një epizod të shkurtër. Edhe dieshte që do të mbyllet ashtu, po ishte ndeshje e luftuar dhe pash Partizan pak më të mirë se Flamurtari. Jemi live të thurë dhe nuk i shpëtonin do të faktit që sapo më komunikojnë këtu që ka plasur pyetjet në Facebook nga tifozet për ty. Që ndodhë me ty, sa erë vjen ti, pse tifozet? Se di. Rike, do kesh një shpjegim për këtë servin të culi, goca tifoze na ndjekin në mënyrë çuditshme. Keni një shpjegim? Ti çfarë? Ti bërkë serioze ti, se më çmend sot. Po jo, nuk kam qenë serioze, po se e kuptuar ti. Jo, serioze. Mirë punës, po sot je më shumë se ç'dur. Po ç'të them për djalin? Mirë që tifozët e pëlqejnë. Do të më razaton nga Jamini. Po, nga qemi afër, si do të thotë. Dani fama. Kronika e futbollit të Hënës dashurish pastaj këtu me diskutimet. U deshe 26 javë që Edgar Çani të shërbej skuadrës për ato që është marrë, për të çënuar. Goliti i parë me Partizanin është ekuivalenti një 3 pikësh shumë të rëndësishëm për ballë një kundërshtari direkt, për zonën europiane siç është Flamurtari. Edhe në këtë takim ndaj vlonjatëve Çani e filloi nga pankina, pasi ende nuk e ka fituar formën edhe besimin as te trajneri aktual Dalipi. Pas një pjese të parë të barabartë dhe të vështirë për të dyja skuadrat, për shkak të terrenit dhe Selman Stramasi, në fillimin e së dytë sulmues i ardhur nga stoli Edgar Çani godet me kokë në mënyrë perfekte. Duke mposhtur kështu portierin e Flamurtarit. Pak minuta më vonë shënon edhe golin e dytë, por gabimi i ansorit e zhvlerëson golin për pozicion të parregullt. Megjithatë asgjë nuk ndryshon në minutat në vazhdim dhe Partizani merr 3 pikët që e ngjisi në vendin e katërt, ndërkohë që Flamurtari vazhdon rënien e lirë duke e çuar në 6 numrin e ndeshjeve pa fitore. Po me kaq vlera ka qenë edhe fitoria Kuksi ditën e hënë përballë Vllaznisë. Shameti zhbllokoi takimin në pjesën e parë duke çuar në dhomat e zhveshjes shokët e tij në avantazh, ndërkohë te kundërshtari nuk mungoi tensioni. Kartonat e shumë dhe vendimet e diskutueshme i mohuan edhe një penalti skuadrës shkodrane në pjesën e dytë, ku rezultati ishte ende 1-0. E hedhur në sulm duke mos u pajtuar me rezultatin, skuadra e Gjokës kapet në befasi nga një kundërsulmi i Kuksit, që finalizohet me gol nga Musolli, një rjedh për të që vjen në ndeshjen e 200 me Kuksin. Në mbyllje të ndeshjes Suka i lë Vllaznin me 10 lojtar pasi merr edhe kartonin e dytë të verdh. Por pak ndikon kjo në humbjen e shkodranëve, të cilët tashmë janë vetëm një pikë larg zonës së ftohtë. Ndërkohë Vere Lindorët e pak kulësërisht ngjiten në vendin e dytë, 15 pikë larg Skënderbeut kryesues. Jemi kthyer dashurish në studio mbas kronikës. Zoti Gjici, vjet re një Kuksi këtij edicioni me disa gabime në fushën e saj, domethënë në fushën e Kuksit. Gjë që si ka bërë në edicionet e parshme, dhe dihet që ti je i fortë, kampionati shqiptar duhet mos gabosh brenda shtëpisë.
dhe si ka ndryshuar trajneri austriak? Se kjo e ka bërë pak të shkëputet Kuksi nga Skënderbeu, ndoshta këtë edicion. Jo, trajneri austriak në krahasim me trajnerin e parë ka bërë më mirë, sepse jemi në vend dytë, por ne kemi pasi problem mbrojtje në fakt. Për shkak të ndimeve të mëdha në mbrojtje dhe siç duket u çakordu mbrojtja dhe prandaj kemi pas edhe probleme edhe brenda fushës për shkak të fushës tani. Ne e dimë gjithë, sepse ky trajner ka futur lojën poshtë, loja bëhet e mirë, por shënon gole dhe nga ana tjetër hajnë shumë gola. Pason. Edhe portieri ka pas një problem që s'po e morën vesh se nga ka, ndoshta psikologjikisht nuk e kuptojmë. Fakt ka ndosur shumë gola, ka pasur shumë gola që i njëjti portier sezonin e kaluar në krahasim me këtë sezon është si nata me ditën ta krahasosh në aspektin e pësimit golave. Unë mendoj që Kuksi fakt luan më mirë se vjet, por pson, shënon dhe pson shpejt. Kështu që nuk e di nga vinë, sepse këto janë edhe gjëra teknike të trajnerëve, por besoj që ka ndeshje që i bëjnë ndeshje të mira, për shembull, ka ndeshje që e shënojnë si punë rasti Gjirokastrës që ishte e pafalshme që të shënosh dhe kthehet, është e rrallë që Kuksi të kthesh rezultat, domthonë. Po, kjo është vërtet. Shënojsh edhe si Gjirokastra, vërtet Gjirokastra ka ekip mirë në fakt, është një nga ekipet e mira të kampionatit shqiptar. Por ishte pa besueshme, pa pritshme ajo që në Gjirokastër ndodhi, që ne ishim në avantazh dhe nuk arritëm dot të mbanim fitore. Është ky hendeku me Skënderbeun kaq real saç na e tregon dhe tabela për zotin Gjici? Në fakt për gabimet tona, sidomos brenda fushës, se ne kemi bërë shumë mirë jashtë me statistika dhe kemi bërë shumë keq brenda. Në disa ndeshje edhe me Korçën madje. Ju e dini që ishim në rezultat 2-0 dhe për dy raste që erdhin në port Korça për fajt mbrojtjes prapë përsëri, edhe të portierit njëkohësisht, psuam dy gole dhe u barazua ndeshja. Unë nuk do thoja që po pikët janë ato që janë, por nuk do thoja që rezultati është me lojën që kemi zhvilluar, mund të jetë i drejtë, kjo që është në aspektin e bilancit të pikëve. Gjithsesi, pikët janë ato që në fund patjetër kampionatit nxjerrin bilancin. Sinemati Jupi, jemi duke bërë një analizë të Kuksit, shfrytëzojmë faktin që kemi zotin Gjici në studio. Në fakt, domethënë me sytë i presidenti është ashtu që ekipi ta mbylli ndeshjen shpejt, bëjmë më shumë gola saç bën fakulti dhe të psojmë më pak. Ndërsa për sa i përket syrit tjetër nga jashtë, kam përshtypjen që dora fakultit ndihet për mirë, për ëmbël, domethënë sepse ekipi është më elastik. Kam përshtypjen qofshë e gabuar, domethënë trajneri është shumë i ekuilibruar. Domethënë ndjek gjithmonë gjatë lojës si marrëdhënies me ekipin dhe në fund kur bën analizën e tij. Ka bërë gjithmonë përshtypje sepse është shumë racional dhe është i drejtë për drejt. Vetëm një gjë kuriozitet kam sepse para dy javësh zoti Gjici thoshte që ke ky lloj trajneri unë nuk po hyj më brenda në dhomë. Oni kishte dhënë liri të plot. Po, ndryshe nga me trajnerët shqiptar. Ndërsa vetë austriaku bëri përgjeshtrimin, tha për neshën me Durrësin, që hyri Gjici tha na shkoi nga gjumi. Domethënë edhe thuajt ka nevojë për presidentin. Tani dëgjoj, fal pak. Nuk shfryt thotë Gjici sa vërtet është. Nuk shfrytëzon atë bisedën private që patëm para misionit tu. Jo, okay. nuk e ngava këtë temë sepse thash mos e ngasëm flag. Çfarë do të thotë Gjici? Gzimi takon të ngasmoj, por e vërteta është që ne ishim në ndeshje me Durrësin dhe ishte ndeshje barazuar dhe më thonë drejt kur ka ardhur ky trajner, unë nuk është se kontaktoj shumë me ekipin. Ato analizat me ekipin që bonim çdo javë etj etj. Nuk është se ky trajner kërkon që vet si trajner shqiptar që president hajde një herë ti takosh vet ekipin. Por se si ma dha mendja, shu thash po shkoj e takoj ekipin një herë. Shkoj unë atje dhe pakulti del jashtë. Sa herë që unë në herë shkoj te ekipi, pakulti del. Ka tipin aty që... Politikes, e ka në diplomaci. Në diplomaci e di që nuk do tjetë atje kur unë të komikoj me ekipin. Edhe tre fjallë, thash gjëse e unë dhe dola. Edhe thash sukses e kash. As i futa në presion, as... Pasaj u fitu ndeshja, pa kur një tha, kështë e pyutur në gjimin, qërë u tha presidenti këture. Tre fjallë, thash u tha gjëse e dhe... Falim derit shumë të presidenti që më dimove. Pak të të trajnjerët e hujtë thonë dhe falim derit, nga herë. Po këto tre fjallë, cilat ishë president? Po, ja, loni më mirë, fitoni ndeshën.
Sa i madhës. Do t'i merë një roga dhe t'ja. Jufi, marrë shkanë dhe kanë deshe sotme, po të... Sepse ne nga që jemi jashtë, nga pëlqenë kjo filozofia që bëjmë më shumë gola dhe pësojmë. Ne këshu e duham futbolin, se duham e 0, duham 3-1, 4-2, du të them në syrën e spektaklit. Por sa gabon mbrojtja e Kukësit të moment, sepse flitet si kur. Dhe gjithdo ekip do të bësh në raport me lojtarës që ke brënda. Do thonë, nuk ka trajner magjistar, ka trajner të mirë, ose të këshin të cilët përmirësojnë, ose përkejsojnë atët si që ti ke aty brënda. Por një trajner, do thonë, sa do i mirë tjetë, gjose nuk ka ekipin, nuk ka cilësin, do thonë, nuk ka investimi që është bërë për skuadrën, nuk ka që ti bëja zgjë. Skuadra Kukësit është, edhepse është një skuadrë cila ka shumë oscilacione, po themi, në raport me cilësin që ka, ka shumë pauza, nuk ka një mënyrë loja akoma të kristalizuar mire, cila është garancia kryesore për të marrë rezultatën vazhdimësi. Është dukshëm skuadrë, fuqia e dytë e kampionatit, po themi, në gjithë aspektet. Po këtë e shikojmë neve që jemi, dhe më thënë, observus të kujdeshëm të këti kampionati e të skuadrës, sepse në që se ti do marrësh një njëri që nuk e një e fare kampionatin tonë, do i thoshe sot që kjo është fuqie e dytë e kampionatit, dhe kjo tjetër është skuadrë e cila po lufton për tërën e këdëria, nuk është se do kupton të shumë se qëfar bëj me njënë dhe me tjetërën. Pra, do... Shkë hendek ka që i madhë. Hendeku nuk është ka që i madhë. Dhe unë mendoj që Kukësit ka mundësi në raport me cilësin që ka, ka mundësi të përmirësoj akoha më shumë, po themi dhe diferencën në pikë, edhe të kristalizoj pozicion e saj në vëndë dytë, sepse nuk është se ka skuadrat tjera, po themi mbraba skuadrat tjera, janë një grupë skuadrat të cilat kanë rivalitet, po rivaliteti është në mesatarizim vlerash, nuk është se është rivalitet, po themi sportivi dukshëm, që themi njëra po lufton me tjetën, pra rivaliteti, mos të them që është në dopsi, po është në mangësira, aty është rivaliteti. Kukësi ka momente në cilat duke që skuadra, po themi, kanë ndryshim në raport me vjetë, edhepse cilësia, të them të drejtë, në të në paktën në mënyrën se si e shikoj unë, nuk është më e njëjta. Vjetë skuadra ishe më solide, nuk shprej, po themi, sepse ashtu e këshin zgjidhur, nuk, do të këshin zgjidhur një mënyrë lojë, në përmjet cilës u shpanë dhe kampion, pavarësisht diskutime që mund të kemi për mënyrën. Këtë vit ka një frym tjetër, ka lojtar tjetër brënda, ka një mënyrë tjetër të luajturi, ka lojtar të rinj brënda, të cilët mua dhe më pëlqejnë, sepse është një frym e re e cila t'jep shpresë për vazhdimësinë, pra janë lojtarë të cilët mund të rritën. Në raport me vjetë ishë një skuadrë e cila aty kishë maksimum në vetë. Ishë një skuadrë e cila nuk mund të shkonë të më te përsaj. Kurse skuadrë aktiviti vërtet ka pauza brënda të ndeshjeve, jo brënda i kampionati, ka pauza pra, nuk ka vazhdimësi dhe brënda një ndeshje caktuar, por ama t'jep shpresën që e cilë, sepse është një skuadrë e cila mund të rritët. Në që se ndërhyjet me një ose dy pozicionet caktuara, skuadra ka një marsh përmërsime shumë të madhe, cila është në të mirë dhe të kaminatit, po edhe të vetë pronarve të presidentë, këtë dhe shfarë. Zdo Gjizi, marim shkas nga fakti që nuk e kemi shpesh në studio dhe nisëm të flisnim pak më parë për vështirësitë e të bërit biznes me futbolin në Shqipëri. Shkurtimisht, ose 2-3 ndërhyrje këshu kirurgikale, ku mund të bëheshin si pas vizionit tuaj për të patur një futbol më të shëndetshëm, më produktiv, për të bërë me pak fjalë më biznes, për të shitur lojtar, për të tyrë pak, aty ku është faktë në rajoni, se s'po themi... Faktë të djerë, në Shqipëri është shumë pak ekip, ose më thonë një ekip mund të këtë bilans pozitiv në këto vide që të pak në janë futbol. Pa diskutim që biznes në futbol me një ekip bën vetëm atërës kur ke jo vetëm të blejsh lojtar, por edhe të shesh lojtar. Në dy është dhe të ardhët nga biletat, nuk është se janë të shumëta. Ne, okej, kemi bërë një histori gojgjat mirë në futbol, kemi fut konkurencen në futbol që në vitin e parë, dhe kemi konkurruar dhe njësisht fakt me Korçën deri në fund, pavarë që se Korça me meritë saj ka vajtë dyherë në grupe. Por unë besoj që nëse një ekip shqiptar nuk arrinë të kaloj shkojnë grupe, besoj që nuk mund bëj biznes. Edhe akademit, po themi që nuk po prodhojnë, shu që duhet një investim shumë herë më i madhë
sa kaq edhe frytët i marrësh mas viteve 10-15 viteve. Pra do doj të kone saj me. Pa patjetër, futbolli, vetëm futbolli nuk ti merr frytët direkt. Duhet të bësh investime tani, po mbas 10-15 vitesh, nëse do ta bësh investimin sakt edhe ta menaxhosh ashtu si duhet, duke fut nga infrastruktura në akademit, edhe pastaj të rrishet mbledhësh frytët mbas 10-15 vitesh. Në Shqipëri ne i duam ti marrim shpejt e shpejt. Qartë. Fitimin, por në futbol në fakt nuk është si biznes e tjera futbolli. Futbolli është krejt tjetër gjë, duhet të investosh edhe mbas shumë vitesh të kthehet investimi, nëse do ta menaxhosh mirë patjetër. Ka një gjë, qose është një pjesë që të intereson ta diskutojmë. Intereson, po me sado të investoj zoti Gjicës ose secili nga presidentët individualisht në skuadrën e tij, është e pamundur të kthehet në biznes në qoftë se, do të thënë, Superliga jon ose kategoria jon e parë ose kategoria e dytë, apo nëse çfarë, por lëvizja futbollistike në vetvete nuk është atraktive. Ose çfarë ndodh për shembull, sepse mundet që klubi, unë e di, do të pak nga informacionet që kam, ne kemi disa klube, do të thënë 4-5 klube të para që janë shumë të investuar dhe kanë buxhetin shumë të madh për të mos u kthyer në biznes. Pra investimin këta e kanë bërë, po themi, individualisht në brenda gardhë të tyre. Problemi është që lëvizja futbollistike po çalon për që këto investime mos shkojnë dëm. Kjo është çështja, sepse mua më duket çudi e madhe si vetë don presidentët e klubeve nuk ngrihen për të do të thonë jo të revoltohen, për ta ndryshojnë, po themi, këtë të tërën për ta kthyer në biznes, sepse ka 6 vjet që investon, po themi, zoti Gjici aty apo Sinani Drizi apo zoti Demja, ku duhet të shfarmën, dhe janë investime të respektuara, sepse janë shumë para që hidhen në një klub. Dhe 4-500 milion lekë vjetra janë në një klub në Shqipëri. Më thuajti mua, kush ka ardhur është interesuar për të blerë diçka nga këta klube, sepse investimi i tyre pothuajse nuk njihet fare, sepse kjo është vetë lëvizja futbollistike e cila po çalon që të ngrihet në një biznes vërtet, sepse nuk janë vetëm biletat, të cilat këta pothuajse nuk mbledhin fare. Po është drejta televizive që është një pjesë e rëndësishme e të ardhurave të klubeve, të cilat është gati qesharake, është merchandising, është sponsorizimi, janë shumë të ardhurë, të cilat ata nuk i marrin, ëh, po është gjuna që paratë që këta hedhin, po nuk janë vetëm paratë këtyre, janë edhe paratë. Një pyetje rëndë, sepse mendova që do ta konsumoja, do të thoya këtë që thot zoti Gjici që këtu do gjithë, domethënë, që nuk e quajnë dot biznes. Po vetë institucioni, domethënë, a e lë të lirë futbollin për të qenë biznes, sepse në momentin që gara komandohet dhe ata janë me dorë të hekur në diktaturë, shkuptim ka që do quhet biznes. Sepse biznesi më i madh, unë them që në këtë rast, dhe më shumë se akademitë dhe se këto që thotë zoti Gjici, që do marrë rezultate mas 10 vjetësh, do të thoja që ne të kthejmë mirë besimin, a e bëjmë garën e vërtet. Sepse me vërtet që Greqia, e tham një javë për para, Greqia pati një rast alarmant me presidentin që doli me armë. Por ama, brënda thellë në futbol, ka 4 ekipe që nuk ja blenë dot njëri garën. Kokë në kokë përplasen, janë rivale, dhe gara tyre është më lartë se pushteti i federatës greke. Kurse tek ne, pushteti lojës varet nga institucioni. Dhe kam përshtypjen për sa kohë që ata sipër do komandojnë, kush do hyj, kush do dali, kush arbitri do gaboj këtë javë, kush do gaboj javës tjetër, kam përshtypjen që kjo biznesi largohet, jo të afrohet. Për sa kohë të jetë të ketë ndërhyrje në garë, për sa kohë, domethënë, kampionati, ndeshjet të jenë të paracaktuara, po themi një pjesë e madhe ndeshjeve, asnjëherë nuk do kthehet në biznes, por ka edhe një gjë tjetër, sepse neve kemi dhe vetë statutet dhe legjislacioni i brendshëm i cili pengon klubet e futbollit të kthehen në biznes. Ne kemi shpërblimet e performimin dhe trainingut, që janë dy nga shpërblimet që nga aparatet që mund të arkëtojnë klubet, që janë në shifra qesharake, po themi. Si këtu brenda vendit, por edhe kategoria që jemi neve është, do të thënë, nuk është atraktive, po themi, kur nëse një lojtar i Kuksit, mbas 4-5 vjetësh që do të thënë ka milituar te Kuksi, shkon dhe shitet jashtë, përveç edhe në fund kontratës tjetër, do të thënë shpërblimi që merr Kuksi nga kategoria që jemi neve është shumë i ulët në raport me atë se çfarë duhet ishte. Do gjithë kanë një jo, shkurtimisht, se pastaj do ecim se kemi gzimin, një kërkuar. Gzimin mund ta mbështes vetëm një gjë që të 10 ekipet që janë në Superligë, nuk është se investojnë gjithë një lloj, por në fakt kur shikosh në renditje të pikëve janë po aty. Dhe kjo është të vërtetë çik, sepse thua që, ore, okay, në fund të kampionatit, në shumicën e kampionatit në fund ka dalë
kanë dalë ekipet që kanë investuar dhe ka marrë secili hakun që ka bërë investimin. Por tani me këtë rendite që kemi, shikojmë që janë ekipet që investimin ndoshta e kanë shumë herë më të vogël se sa Korça, Kuksi apo Parizani, edhe janë po aty afër me ne. Kjo pasaj të vreti qik, sepse thua që, ore, tani është problemi i trajnerit, i stafi teknik, i lojtarve, i managjimit klubit, apo qëfar ndodhë në këtë rast? Pra kush i shpjegon që unë, ne që investojmë më shumë, jemi po aty me ata që investojmë shumë pak. Qa shpjegimi jepni ju, zoti Safet, kësaj? Qa shpjegimi jepni kësaj, që sa po thatë? Tu, ose është mirë menaxhimi i klubit më mirë se sa ne? Me shpenzime të ulta? Me shpenzime të ulta, ose pasaj ka diçka tjetër. Por në gjitha kampionatet, në fakt, në fundit, kanë marrë se cili hakun që e meriton, pra atë që ka bërë investimin. Unë nuk jam dhe akord që ne na komandon federata, institucion. Nuk besoj që mua në punën time, në investimin tim, komando federata. Tani pëse arbitrat gabojnë, pa diskutim që edhe ne revoltohemi shumë dhe ne kemi pas rrasë që kemi revoltuar. Direkt jemi nabe temo viole, direkt jemi me Lorenzi, parë se të kalujem aty. Paola, ty ta konë thuar diçka për Vllaznin. Ka ardhë një ditë vështirë se humbin e Kuksit, po ti tifoz e zjarë të Vllaznis. Qfar pëndon me Vllaznin? Vllaznisi duhet një president që ti thot tre fjallë. Si qësë. Atë sako se si gjuar që e. Atë lumë. Atë lumë. Ta fundë dorën. Lorenz, do në thush diçka për Shkodër në pasurën e këpartizani Qarkes, si kënë zirë se ka pas diçka aty? Përmi qik polemika me presidentin, sa i tha, Lorenz i këtu është e i vërteti, tha. Ta shonë qik pelatit. Mosu tromë, se që partë e ishte... U se jam tremë në fushë, për jo. Shpetër rasti i penaltis famshme. Lorenz, ja ku e kemi. Dal nga dal, bashk me Jeminin. Alla Sukaj. Kjo është penalti. Êshtë penalti? Duhet t'jebe penalti. Duhet t'jebe penalti për Vllaznin në kërë. Për Vllaznin, po. Topi shkojnë kërë portiri, dhe? Nuk ka lidhë. Topi mund shkojnë kërë portiri, por ndërryrja që bën mbrojtësi është në kufit e mundjes. Dhe duhet t'jebe penalti, ka që është e thjeshtë. Nuk është rasti vështirë kërë për tu. Vetëm se tani unë shikoj arbitrin që kundit. Nuk e shikoj është. Êshtë ndeshja 1-0 në rekord, nuk e kemi pamjen e arbitrit, por... Jo se shikoj në qa pozicioni është që të them... Po kemi pamjen më të gjërë të ashojnë se kundohet dhe arbitrit, për një gjykim më të sakë të jemi. Po që se është... Jemini se e kemi më të gjërë, më thonë... Po e zgjeruat pak të shikoj, sepse ka të be shumë pozicioni, që se do ishte diagonal. Ja ku e ke, shikoj e arbitrit. Është largë shumë. Është shumë largë e që duhet të vish diagonal që të kesh pamjen e durë të dorës. Asë në qofë se je vertikal nuk e... Je i vetë miktu që mund të qëndrosh skolastik. Barove, stop, ne tireve s'na leojt. Ma të rego dhe karton e kuq që kej rast aty, kjo ndeshje? Po, është një karton e kuq, shumë pak e kuptojnë këte dhe duhet që ta shpjegoj 30 sekonda, sepse faktikisht kjo lojtar nuk e meriton karton e kuq, ma dhe unë po të ishë arbitrën fush, rezik të e kësha falur këti sukajt, sepse shumë lojtar pozitive, asë njerë nuk ka kryuar probleme, por reguloria e thot qartje, dhe këta një është futur kjo. Në qovë se tenton që t'ja marrë shtopin, sepse këtu quhet vjedhje kjo, do të vjedhësh diçka, është si punë e simulimit, paka shumë. Dhe ka marrë kartonin e dytë verë, dhe ka pasur dhe një... Ka një reguloria kjo që është karton? Ka jurë tani? Po, po, po. Po, që një në mirë këtë? Se duke të egzageruar me... Ka një gjë, Lenci, Gjesti Sukajt thoshte që nuk e kishë në zotrim topin, e bëte këshumë me krak, topi ishte këshumë në dorë. Êshtë përcaktuar reguloria se si mbajt... Se ne kemi parë gullet që janë lejuar kur meret nga dorë apër tjerë. Tani, faktikisht, aje ka... Aje thot që ka në dorë, po nga momenti që... Nuk gjurë zotrus, po e peshove kështu. Po nga momenti që aje peshon topin, se ka të peshuar. Tani, këto janë terma teknikë që nuk... Nga momenti që ti ndrynë aty, ti kërkon... Në logikë, në logikë sportive, nuk ka kuptim fare, pa shu e kanë vendosur ata dhe... Ti kërkon të vjedhësh... Kanë vendosur regullin, po në logikë sportive që ka... E ka topin dorën, ja marë topin... Po, ti janë, por... Si e mërë topin e vjedhë? Jo, redi... Nuk e vjedhë më topin, zaj... Redi, më... Jo, si ka rënë topin dhe, si... Në futbol, në futbol... E pra te e kanë bërë këtë regulorat, e kanë studiuar... Kure ka shpik të rrugullorën? Dikur ka qene lejuar kjo? Ajo nuk është e vjetë, po kjo se ka njëri, një brojës është duke esur me top, dhe vjen Amir Sulmusi nga brapë, dhe ajo qëhet vjetë. Jo, nuk e bërë. Shiko, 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 shiko
Tu në këtë rast kemi parë rast analoge dhe në Evropë dhe në kampionate të tjera që kanë ndodhur që e ka marr topin me kokë lojtari, një arbitër ka lënë gol, një e ka anulluar. Dhe ndajesh vend taksative tani. Po pra sepse ajo që thot Redi është sakt. Ti mund ta kesh, më fal, ti mund ta kesh topin me të dyja duart dhe unë vim me kokë ta marr përsërisht. Po mirë, si kjo ka shumë interesante se tani ai vjen me kokë dhe quhet vjedhje. Ndërkohë Sulmusi bën simulim, soe po marrim të javë, merr penalti, vendoset fatimores. Edhe nuk ndëshkohen. Po mirë, aty do të jetë një problem. Është është një diskutim që s'ta çon gjikundi për momentin. Të cul. Kjo të çon Manush, jo të çon. Ke Partizani. Do vim aty. Analizë pastaj shohim edhe po vjen Partizani. Ishte syrio në këtë ndeshje, pastaj e merr. Ky krasim të çon, po Manush i thot nuk të çon. Ishte thash një ndeshje shumë si e ve Partizani, si e ve Partizani. Edhe gol e çanë çon. Po, ndeshje e luftuar shumë. Nuk ishte shumë, si do të them, lojë me pase për shkak edhe të trenerit të rënduar. Bëri një gol Çani që i bën mirë. Ekset pas 26 javës, është interesante ky gol i Çanit. Që i bën mirë edhe Partizanit, por edhe vet lojtarët për ta kthyer vet besimin. Ishte një gol spektakolar sepse vetëm një sulmues si lloj të tillë mund ta bëjë një gol. Nuk është gol i lehtë nëse e shikon me vëmendje, duke parë rrezën rrezën e topit që shkon. Gol i vështirë, gol shumë i vështirë, gol shumë i vërtet. Vetëm ka një gjë, që dëgjova edhe trajnerin, dëgjova edhe ty, gol shumë i bukur i veçantë, po, por më i bukur ama është dhe pasi. Është shumë i vështirë ke këndi, është trajektore plot, është tamam si çdo gol. Trashi ka bërë një kros shumë vështirë atje. Ke drejt. Që aty fillon goli. Është vërtet. Nuk është vetëm ke koka. Shif, me thonë, sepse me nëse don të them të vërtetën, duhet ta kishte kapur bojësi. Trashi vetëm e gjujti ke majta dhe vetëm që ta krosoi. Po. Topin. Po të qeni sinqert tash. Sa e kum qen aty edhe për ta thënë. Me të majtën. Edhe që ka qen, jo, krosi doli super, shiko. Po bëri, unë nuk pretendova që nisi për Çanin, unë thash. Okej, jo. Ai shërbim shumë cilësor, ishte shërbim cilësor. Trashi nuk diskutohet që bëri krosi fenomenal. Që e bëni fenomenal. Problem, do të thonë që është ajo, shiko. Shkon topi lart. Shkon topi lart. Momenti që bie poshtë e hup kur e gjun ti topi me kokë shumë ngadalë shkon te portieri, mund ta kapi. Golin e bëri. Pse duk më mirë Partizani? Pse duk çiko mirë? Sepse nga deshja e luftuar dhe nga tereni i rënduar fillon e gjithë ekipet lozin me topa gjatë. Dhe në fitimin e topa dytë Partizani dilte 70% të topave fitimtar dhe në marrjen e topit dytë vertikalizonte anësh ose kështu, do të thonë ishte çik më produktive dhe më shumë e dojmë fitoren, ashtu më duk. Nga kanë. Rike ti je një fëmijë futbolli italian, me këtë gjancë cilin Itali. Nga talës të vitarë që ndjekti. Ose shifet shumë? Njëri. Nas njëri. Nas një vitarë? Se ti shkon në stadion gjëja, apo shef Milani, kështë e kur mundem po, unë jam Milaniste. Shef Milani më shumë. Herën e fundin dhe i kjetë të shikoja dhe erbim po, fatë kësë. Kështë është lojtari të preferuar? Lojtari një preferuar është Neymar. Neymar? Po nga Milani? Nga Milani, po themi se të gjithë. Ora, ke qëndi ke festa në Neymar që doli një lajnë që dhe ti ke qënë ke festa që... Ne, po, bo shaka ati, jo. Si, jama ke qënë? Jo. Jo? Po, kemi foto. Ashtu, o? Bëri gati foto, ndërkoj që minuti i redi Jupit për flamurtari Partizani, duke nuk pak nga flamurtari. Që po ndodhë me flamurtari në Jupit? Në fakt, Partizani filloj në deshin shumë mirë. Në 10 minutë para, patëm shpresa për një ndeshin në cilën, unë fakt e mendoja që Partizani do mundohi të bëndë lojen, po prisa dhe një kundërpërgjigje të flamurtarit. Në fakt, flamurtari ishe i munguar i madhë gjatë gjithë, po thuaj se gjatë gjithë ndeshë, sepse pati një reagim, dhe më thëmë, nga minuta 15-20, në cilën u dukë si kur filloj të kundërvijë, po themi dëshires, sepse ajo që më qëndit të flamurtari është mungesa e dëshires për të këthyr të gjëndin në cilën është. Flamurtari luan si kur do në tjepa të përshtypjen, si kur e kam bëllur kampionat, si kur ka siguruar një vënd të parës, një vënd të dytë, një skuadër e ngopur e cilët anë nuk ka... nuk ka motiv më për të vazhduar më tej, ndërkohë që është në fazën më të rëndësishme të kampionatit, sepse mund të humbi të gjithë objektivat më të rëndësishme që ka. Ndërkohë që Partizani nga anë tjetër nuk është e bën çuditëra, por ama është një skuadër me dëshirë, është një skuadër e cila në momentet e caktuara ka një vitalitet, ka lëvizshmëri, ka 3-4 lojtarë përpara të cilët ndrojnë vendet me njëri tjetrin, të cilët mundohen të hyjnë kombinacion nganjëherë, të krijojnë një kundërnjëshin. Por kjo nuk është në vazhdimësi gjatë gjithë ndeshjes, është në momentet e caktuara. Ama dëshirën për të fituar e kanë nga minuta e parë deri te minuta e fundit. Jo me organizim shumë të madh, jo me cilësi, po themi,
të përkryer. Sot faktisht edhe fusha e cila nuk i linte që të shkonin për te. Zafet, në një bisedë që kemi pas me presidentin e flamurtarit, ai u habit kur i tham telefon që Kuksi e ka mbaruar aeroportin. Çfarë thua? Nuk e, do të thënë. Jo. Kuksi aeroportin e ka gati për të hap. Se kampionati jonë është lidhur me aeroportin, se Vlora aeroport, Kuksi aeroport. E, Vlora ka aeroport më të madh fakt se sa Kuksi, po Kuksi ka të gatshëm, më ndap shumë shpejt. Kështu që besoj që Vlori Sinan do bëjë aeroport shumë të madh se sa Kuksi. Ne kemi të gatshëm, ne presim vetëm të ulën avionët. Rivaliteti midis presidentëve. Jemi në fund të pjesës parë. Dhe ja ku është? Oh, ku i ku foto? Mos më hiqni foton. Mos më hiqni foton. Momenti historik. Ka shkruar gjithë rrjetet. Tani si është më atëgoj çik historikun e kësaj foto, sepse është më vërtet interesante. Fotografi yes. Duhet falendëruar, duhet uruar, duhet gasjet shumë. Pjesht kam qenë duke parë ndeshjen. Dhe si ndryshoi jeta Rikës mbas asaj foto? Si ndryshoi jeta? S'ka ndryshuar, jeta është po e njëjta. Ama tani kot. Vërtet. Po se ti investon, po të vjen në Shqipëri do të kishë ndryshuar shumë. Ndoshta jo. Mbas asaj foto. Un jam një femër me këmbët në tokë, që kështu nuk ndryshon asgjë. Çfarë thon këtu më çfarë? Se diesh anglisht. A jepini medalje kameramanit thotë kjo foto këtu? Në pikë. Goca me këmbë tokë, tani ti bash këmbë, ç'është këto tatuazhe se ke pas? Jo, e kam pasur gjithmonë, po. Ke pasur gjithmonë? Po, po. Ka vite, e kam bërë çunë mos. Zbulohet që të shohin çunën. Po jo, e kam mbuluar këmbën pikërisht nga që nuk dua që të dalë tatuazhet se më pëlqen. A s'të pëlqen? Do të heq. Se çka ka që shkon? Më janë lodhur tatuazhet dhe kështu dua t'i heq, më natyrale më mirë. A sa e madhe Erike. S'ma the asgjë për çunin. Po s'kam çfarë të them për çunin. Fale mbyllim bashkë për pjesë të parë. Më të lutem një kritik që të më vi nga futbolli femrave. Të siguroj që do reflektoj, se më pëlqeu ajo. Flas, çfarë po ti flas unë? Çfarë merri? Se si të merri pak më shumë me futbollin e femrave? Pa diskutim që duhet sa më shumë mbështetje. Gjithmonë futbolli femra është në hapat e parë, por që mbështetja mediatike është e nevojshme, ka edhe problematika tjera, si tek fushat, cilat luajmë, ka shumë gjëra tjera që duhet futemi më sell. Pashë golin tënd që ishte pak stil Del Piero, do t'rregoj të gëzimit celular. Nuk e di nëse mund të japim deri në fund të emisionit, sepse është gol me të vërtetë shumë interesant. Një minutë kthehemi këtu me futboll, arbitrat dhe më shumë. Ndërmjet ne.